Ndërruar të leshikues më mbrëma, mirë se vini në edicionin informativ të orës 19 të, të në televizionin Skan, unë një me titut kërësor. Dopsimi e euros gjatë vitit të kaluar ka dhe ndikimin edhe në depozitat e sistemit bankar. Biznesi ka rritur në djeshëm depozitat në valutë të cilat janë rritur me 16%. Gjetë prezentimit të ligjit të rinë në komisionet parlamentare, u theksua se masat në bështetëse për burimet e reja të energjisë së rinovueshme do të jepen vetëm në ankandeve. Ministria e infrastrukturës ka shpallur fituesit e koncensioneve për dy segmentet e aksit rrugor milot lotë fjerë, por vlera e ofertave financiare nuk është bërë publike akoma. 15% më shtrejnë do të paguajnë qiftet të cilët në ditën e të dashuruarve do të zgjerin që të festojnë në bare apo në restorante. Dhe mëtej, janë më shumë se 100 dërtuesit e arestuar në Turqit të cilët akuzohen se kanë shkelur normat e ndërtimit në fuqi me njerë në bastë tërmetit të vitit 1999 që tronë dit i vendin. Për këto dhe të tira në andishti me njerë pasigles. Të dërruar të reshikues për shëndetje në fillën kështu edicionin informativ të orës 19. këtu në televizionin skan, ndryshimet e normës bas të interesit gjatë vitit të kaluar, gjithashtu edhe rënja e vlerës së monedës e përbashkët euro, kanë bërë që të ndryshoj edhe sjelja drejt depozitave bankare. Kështu, qytetarët kanë preferuar të depositoj më te për drejt bonove të thesarit të qeveris, nërkoj që biznesi ka shtuar depozitat në valut me rreth 16% ndërsa individet kanë të kurur ritmin e shtimit dhe depozitave në sistemin bankar, për gjatë vitit që sa bulan pas, krede kundrë kanë dodur me bizneset. Ato kanë kompensuar rënjë e shkaktuar nga segmenti individve, duke bërë që sistemi financiar dhe gjatë vitit të shkuar të shënoj një rritet të kënaqme të depozitave në bankat e nivellit të dytë. Si pas të dhënave më të fundit të Bankës së Shqipërisë, vjet rreset depozitat e, e individëve janë rritur me 7.9% në vit më vit në tremujorin e fundit duke u ngadalësuar me një pikë përqindje krahasuar me tremujorën e tretë. Qëndrueshmëria e normës së rritjes së depozitave në total prej 9.4% është siguruar nga depozitat e bizneseve, rritja vjetore të cilave shënoi 16% nga 13.5% në tremujorën e tretë duke reflektuar kryesisht likuiditetet më të larta në monedhë të huaj të këti grupi. Ndërko, kompozimi i depozitave si pas monedhës tregon për nga dalcim të rritjes e depozitave në lek, si pasoj e kursit konsolidues të politikës fiskale dhe rritjes e interesit për investime në letra me vlerë të qeveris gjatë tre mujorit të fundit. Nga nga tjetër, depozitat në valut kanë shfaqur për mirësim të normave të rritjes në 17.3%, duke i u normave të larta të rritjes të tyre në muajt e verës. Ndërka që rritja e normave bazë nga ana e Bankës Shqipëris ka vijuar të nëzizë shvendosin e depozitave drejt depozitave me afat, veçanë në ato me maturitet në 2 vjetë. Kështu nga dalësimi normave të rritjes vjetore të depozitave pa afat në 11.6% është kompensuar nga forcimi rritjes rritjes e depozitave me afat në 6.6% nga 2.7% në filim të vitit. Për të eliminuar ekonomin informale, institucionës që qëtërore në masa për të parandaluar, por që nuk i kanë dënë me sa duket efektet e duhur. Asi pas ekspertve, informaliteti nisin nga të vetë punësuarit për të vijuar më tej me bizneset e vogla në vendin tonë. Pavërësirë se dretorie e përgjithshme e tatimeve si dhe institucionet që kanë lidhje direkte apo të tërthorta me biznesin, në mënyrë të herë pasershme kanë paralajmëruar luftën kundër informalitetit, por këj fundit është sërish prezent. Informalitit i rëzindjir dhe halkat nësin që nga të vetë punësuarit. Biznesi voglë është më i predispozuari për të bërë evazion duke qënë informal për arsye se është kategoria më e pa edukuar me pjesën e legislacionit është abuzuar me të politikisht duke i ndrysuar shpeshe statusin datimor nga i përjashtuar, pasaj në të registruar dhe kjo ka ndikuar në qedukimin e ti fiskal. Ekonomia informale po frenon që ndryshmërin ekonomike në vend, ndërsa masat e ndërmara deri më tani nga institucionet përgjesa nuk janë frydëdhënse. Realistë duket se nga ana e parë, vetë bashkëpunimi i midis institucioneve është i tillë që nuk funksionon ashtu si duhet, nga ana tjetër se cili institucion nuk ka arritur dot të performojë dhe të realizoj objektivat që ka sipas çasjeve strategjike. Dhe natyrisht, ne kemi një prirje për të vazhduar i njëti informalitet, edhe pse kemi dhe një njësi anti-evazion e kryuar që në vitin e kaluar me këtë lojë qasje për të ngushtuar informalitetin. Por studimet nga ekspert kontabel, vlera e qerkullimit që deklarohet për tatim paguesve të mëdhe një në shafër 2 të treta të prodhimit të brendë bruto, dhe se kontributin në bugjet në dërmjet tatimeve është rreth 34% të ardhurave tatimore të bugjetit, referuar deklarimeve tatimore në Shqipëri, grupe të mëdha biznesi si Balfin, Vodafone apo bankat dhe kompanit financiare, rezultojnë të bëjmë pjesë në grupin e bizneseve që operojnë me standart në dërkomtar për raportim financiar dhe trajtimin e punojnësve. Televizion i kanur është drejtuar drejtorisë të përgjithshme të tatimeve si dhe qëndrës kombëtarit të biznesit për të konstatuar se cilët janë kompanit që favorizojnë mëte për informalitetin, si dhe ku është fokus i instancave për kace për të ndërmar hapat e duhura. Masa në për burimet e reja të energjistë rinovueshme do të jepen vetëm në përmjetë ankandeve. Pas prezentimit të ligjit në komisionet parlamentare, u vëtheksi edhe të kërisit e reja të cilat do të vinë. Dhënja e masave mbështetëse për burimet e reja të energjisë të rinovueshme do të jepet vetëm për mesan kandeve. Gjithë shka u bëme djejë gjatë prezentimit të ligjit të ri për nëzitjen e përdorimit e energjisë nga burimet të rinovueshme në komisionet parlamentare, shka nënkupton heqen e mbështetjes që garantohet dheri më tani për burimet e vogla të prodhimit e energjisë. Tashmë në këtë projekt ligj parashikohet që dhënia e masave mbështetëse, që konsiderohet një nga masat mbështetëse është bleja energjisë elektrike nga burime e rinovueshme, të jetë të jepet vetëm me pra vetëm me ankante publike. Gjatë prezantimit u risollën në vëmendje edhe disa prej risive, sikurse është matja vjetore për vetë prodhuesit. Dhe po ashtu, merr përsipër që të realizojë edhe disa angazhime që tashmë janë bërë të ditura publikisht, siç është edhe le themi, koncepti i vetë konsumit të energjis dhe më matja vjetore e energjis për vetë përduesit e energjis. Si pas përfesuesve të ministris, për mes ndryshimeve që parashikojnë në dokumentin e ri, synojt arritja objektivit për vitin 2030 për përdorimin e 54% të energjis nga burimet të rinovueshme. Të nëzitet rritja përdorimit të energjis prej burimet të rinovueshme, Dhe si që thash, tashmë Shqipëria ka një target të ri që ka që është në për vitin 2032 jetë 54%, Dere në vitin 2020, dere në vitin 2020 ka qenë targeti ka qenë 38% dhe ky është realizuar. Deputetët e opozitës kritikuan shtimin e kompetencave që ligji i ri i jep ministrit. Po po ta shohësh edhe në këtë projekt ligj, është kthyer 28 kompetenca i binte që të kishte ministria. I keni mbytur ministrat sa e që vinë shojmë një minister që vetëm i deleguan kompetencen ka me qëllim për të patur monopolizimin e plot të saj. Në mbledit në vijim, projekt ligji do të diskutohet dhe me grupet e interesit, të kësa pak ditë më parë për fajsues të biznesit shprehën rezerva për kufizimin e kapacitetit të lejuar për të instaluar për shëllime autokonsumatore në 0.5 MW. Ministrien e Infrastrukturës edhe Energjis ka shpalur fituesit e koncensioneve për dy segmente të aksit rrugor Milot Fir, por ende nuk e ka bërë publike vlerën financiare. Bët fjalë për dy aksit e fundit e pa kompletuar të garës, që janë Milot Tuman dhe Kashar Lekaj. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë ka shpallur fituesit e koncensioneve për dy segmentet e aksit rrugor Milot Fier, por vlera e ofertave financiare nuk është bërë publike. Bëhet fjalë për segmentin Milot Thuman dhe Kashar Lekaj, me gjatësi 13.5 km dhe 26.6 km, që janë dhe dy akset e fundit për të cilët gara nuk është finalizuar për segmentin me lotë thuman fitu e së shpalur konsorciumi i tre kompanive, përfshirë Gjener 2, që është dhe mbajtë si kontratës e aksit thuman kashar. Ky segment është i vendosur në rrugë egzistuese të kategorisa, teksa partneriteti publik-privat parashikon vetëm për mirësim të standarteve, ndërkohë që për aksin kashar lekaj është palur fitues një bashkim prej shtatë operatorësh, Ky segment do të ndërtohet në një gjurëm të re, ndërkoj që në total do të ketë një gjatësi për e 33.6 km, pasi 7 km të këti seksioni janë pjese bajpasit të tiranës, dhe do të ndërtohen nga kompanija që do krye punimet për këtë të fundit e përpasojnë nuk janë objekti koncensionit. Nërka ishtë fituesit për aksin Lekaj Fjer, u shpallën disa muaj më partë shka do të thotë se këta ishën dy akset e fundit për të cilët nuk ishte një njoftim zyrtar për e curin e garës. Koncensioni autostradës Milot Fjer do të zjatë 35 vjetë, ndërsa për gjatë gjithë gjatësis, kalimi automjeteve do të jetë me pages të ardhurat e kompanive që do të ndërtojnë rrugën do të sigurohen nga këto pagesa, nërko që në gjashëm e kontratën për segmentin thuman kashar, për të dvite, bugjeti shteti do të rimbursoj kompanit private në rast të trafikut të munguar. 15% më shtrejnë do të paguajnë qiftet të cilë ditën e shën Valentinit vendosin që të festojnë në bare dhe restorante. Pavarësisht inflacionit, si pas krytajt shushatave të bareve dhe bujtinave në vendin tonë kujtim dërvishri, për notime duka kanë qënë të larta. Inflacioni nuk mund të mungon të pa infektuar dhe 14 shkurtin, si qifte të cilat kanë prenotuar më parë në restorante bare, apo do jalon rastusis, do detyrojnë të paguajnë 15% më shtrejnë në këtë dit. Kretari restoranteve dhe bujtinave në tërsi Beznik Dervishi tregon se pavarsis shmimeve, rezervimet nuk janë dalur. Në informacionë që kemi neve, duke filluar nga jugu Shqipërisë, kërësish Korsha, si vëndi serenatave, ka mjaftë rezervime për përsa i përket kësaj feste, nërko nuk mund të lem pa përmenë dhe veri Shkodra, ati përmenë dhe Shkodra, e, sigurisht Tirana përsa i zemi vend veçan, ka paketat në ndryshme, variojnë duke filluar nga 3500 lekë personi, e lartë, edhe hotelet, sigurisht ka një rritje përgjërish për atë Natë, natën e 14 shkurtit, ka një ritë shmime. Si vetë mendoj që kjo fes qoftë edhe 8 marsi do të ketë një ritë rreth 15% krasim me vitë në galuar. Edhe në këtë ditë të gjendur për balë prej të shumëta, restorantet në grenë shqetësimin e mungesës së fuqisë punëtore. Këtë po veneret, në është mangësi e madhe përsa i përkes stafeve të restorantëve dhe të bareve, edhe të bujtinave. Kërësit bujtinat i punojnë me familje dhe tyre, po prapë prapë, ka bujtinat janë pak më më janë dëtëruar, të kënë staf shtesë, ka me Rritja e qmimeve është reflektuar jo vetëm të kërë restorantet, por edhe të hotelet, paketet e të cilave të publikuara që disa javë më parë e para lajmëronin këtë gjë. Rastisja e kësaj feste në ditjave ka shtuar mësë shumë të i prenotimet për darka, nga një vëzhgimi kryar nga skan televizion në disa prej oteleve në krye qytet, qmimet varjojnë nga 50 euro dheri në 200 euro, të cilat përfshin edhe pjesën dekorative. Lullet gjithashtu kanë pësuar një rritje ku më i preferuar e është rëndafili, i cili varion nga 350 lek dhe në 500 lek, ndërsa kompozimet e ndryshme me lullet dhe qokolata në form dhurate, nga 1500 lek dhe në 20.000 lek. Për vitin 2022, gjykata e lartë ka lënë shumë prapa pa standartin e që është 100% të shqyrtimit të dosjeve pra një dosje ardhur, një dosje e shqyrtuar, të bëmë për shtu pjesë e gjykatës e lartë kanë shqyrtuar me satarisht 420 dosje gjatë vitit 2022 me një norm e cila një norm likuidimi e cila ka vlerën 302% të bërë shumë për edhe shqyrtimi i dosjeve të qështjeve administrative që ka kapur normën e 613%. Për vitin 2022, gjykata e lartë ka shkarkuar një numër rekord çështjesh të prapambetura, por duket se rekordi i vërtetë është numri i vendimeve të dhëna nga çdo gjyqtar, ashtu si dhe përqindja e dosjeve të likuiduara. Gjykata e lartë shqiptare ka arritur të tejkalojë standardin e pranuar ndërkombëtar 100%, duke arritur një normë të likuidimit të çështjeve prej 302% gjatë vitit 2022. Në treguesi në normës e ligudimi dhe qështjeve, si pas naturës, vërrejet se treguesi për qështjet civile është në vlerën 283%, për qështjet penale 193%, ndërsa në qështjet administrative arrin në masën 613%. Norma e rendimentet për gjyqtarë është tregues i bazi rritmeve me mesatare të punës për gjyqtarin. Ky tregues për vitin 2022 paracitet në vlerën 420 qështjet e shqyrtuara për gjyqtarë. Treguesi për logaritet si raporti në numrit e qështjeve të, të zgjidura dhe numrit e gjyqtarve efektiv gjatë periudës e së raportimit. Por duke parë se disa prej antarëve të gjykatës së lartë kanë nisur punë gjatë vitit 2022, katër prej gjyqtarëve kanë dhënë mbi 700 vendime gjatë vitit të shkuar. Për katsi shasim vokshi 814, Ervin Pupe 777, Artur Kalaja 773 dhe Sokol Sadushi 753. Gjithsesi stoku i dosjeve të prapambetura mbetet e ndë shumë i lartë, me gjithse gjykata klasifikon si të tila vetëm kërkesat më të vjetra se 24 muaj. Gjukata vlerëson se përbën qështje të prabambetura deri në djetor 2022 28.920 dosje, pra ato qështje që deri më 31 djetor 2022 janë më të vjetra se 24 muaj për qështje civile dhe administrative dhe më të vjetra se 12 muaj për qështje penale. Në korrigu në vitit 2020, numri i dosjeve të prabambetura ishte mbi 35.000. Qështje të prabambetura përbëjnë 91% të volumit të qështjeve të mbartura. Të dënët e instati të regojnë për një rënjë të dukshme të numri të lindjeve në vendin tonë që vitit 2022, duke kapur edhe rekordin më të ullët historik në 32 vitet e fundit. Në krasim e vitin 2021, lindjet ka në rënjë me 13%. Viti 2022 registronë në rekordin më të ullët historik të 32 viteve të fundit sa i përket numri të lindjeve. Gjetë vitit kaluar në Shqipëria në registruar rrët 23.000 lindje nga rrët 28.000 që registroheshin në vitin 2021 rënja është drastike me plot 13%. Nga shifrat analizuar edhe përpunuar nga skan intel rezulton se kjo është rënja më e madhe që prej viti 2002, ku lindjet binin me 20%. Pra kemi të bëjmë me rënjen më të lartë lindjeve në dy dekada, ndërkohë rënja me e ulët e lindjeve në harkun kohor të 30 viteve është regjistruar për gjatë vitit 2014 me 0.03%, krahasuar me vitin 2013. Pra nisur nga kjo tendencë rëndëse numri të lindjeve duket qartë se popullsia jo vetëm po të ndjeshëm, por gjithashtu edhe po me shpejtësi. Kjo mbështetet edhe nga shifrat e emigrimit apo aplikimeve për azil në vendet e Evropës, të cilat dëshmojnë se një pjesë e mirë e grup moshës së ri është larguar nga Shqipëria. Këto lëvizje janë kryesisht të dominuara nga faktorët ekonomik. Ndërkohë nga ana tjetër shumë pesimiste janë shifrat e shtesës natyrore të popullsisë. Të dhëna sinjalizojnë se tre vitet e fundit kanë regjistruar shtesë natyrore shumë të ulët ndërsa në vitin 2021 regjistroi shtesë natyrore negative, ku vdekjet e kalonin lindjet me 3296 vdekje më shumë. Saj i përket shtesës natyrore të popullësisë për vitin 2022, shifra të regojnë se janë 675 lindje më shumë se vdekje. Edhe pse raportojtë shtesë natyrore pozitive nga në tjetër këtë reguës është i dyti më i ullët pas vitin 2020 me 32 vite. Referuar të dënave historike, shqetë se shtesa natyrore popullësisë kardo ka në rënje vit pas viti duke dëshmuar edhe njëherë plakin e popullësisë. Të dhona demografike të publikuar nga Instituti Statistikave të regojnë se viti 2022 ashtu si viti 2021 apo 2020 ka rezultuar fatal sa i përket humbje se jetëve krasuar për vitet e më pashme, kjo ndikuar edhe nga pandemi e shkaktuar nga COVID-19 pavarstish fusatës dhe vaksinimit. Për gjatë viti 2022 në regjistruar gjithsejt 22.900 vdekje, Edhe pse është viti i tretë me numrin më të lartë të vdekjeve pozitiv është fakti se viti 2022 ka postuar rënien më të lartë të vdekjeve në 32 viteve me 24%, ndërkohë që viti 2021 dhe 2020 shënuan rritjen më të lartë të fataliteteve me 10.5% dhe 25.8%. Janë më shumë se 100 ndërtuasit e arestuar në Turqitë të cilët akuzohen se kanë shkelur normët e ndërtimit pas një tërmetit të njashëme cili ka ndodur në vitin 1999. Ata konsiderohen edhe fajtorët kërësorë të humbjes të jetve dhe dëmëve të mëdha materialet cila ndodhen si pasoj e dy tërmeteve një avë më parë. Autoritetet turke kanë arrestuar më shumë se 100 qindë dërtuës në 10 provincat prej e prejkura nga tërmeti së hënës e kaluar, i cili ka shkaktuar mbi 39.000 viktima e mirët të plagosur dheri tani në Turqi dhe Siri. Prokurorët i cilësojnë këta persona si përgjegjës të shembive të ndërtesave. Bëhet fjalë për sipërmarrës të dyshuar se kanë shkelur rregullat e ndërtimit në vend. Lajmi është konfirmuar nga Agjencia Turke Lajmeve Anadol. Banorët e zonës kanë shprehur indignatën dhe zemërimin e tyre pas tërmetit shkatrues, duke i quajtur të korruptuar këta ndërtues. Ministria Turke e Drejtësisë ka urdhëruar 150 zyrtar të provincave të shkatruara nga tërmeti që të ndërtojnë një si hetimore për krimet në lidhje me tërmetin. Nga hetimet të u zbulua se më shumë se 100 ndërtues ndërtonin në territorin turk pa respektuar kodet ekzistuese, të cilat të hyrë në fuqi pas një tërmetit të njashëm në vend në vitin 1999, mes të arrestuarve në Turqieshme, Meti Ashar Qashkun, si për marës nërtimi cili ndërtoj në hataj kompleksin e madhëronë San Se Residence, një palat luksos 12 katësh me 250 apartamente, aktualisht e gjithi i rënuar për shkak të tërmetit. Ajo ndaluan nga policia turke të premte në kaluar në aeroportin e Stambolit, teksa po përpishet të largohi nga vendi për të streuar në Maltezi, që shkun dekleroj para polici se nuk e kuptonte sepse ndërtesa u shkatrua dhe se fluturimi ti për në Malinezi nuk ishtë as një me shëmbje në kompleksit. Ministri turk i drejtësisë ka premtuar se do të veprojë shumë ashpër për sa i përket neglizhencave në ndërtim. Ai theksoi se aktualisht prioritet mbetet shpëtimi sa më shumë jetëve që janë ende të bllokuara në Renoja. Mëngjherë pas operacioneve të kërkim shpëtimit, do të fillojnë edhe proceset gjyqësore dhe të gjithë ata që kanë neglizhuar do të përballen me drejtsinë, përfundoi ai. Rreth 52% e ndërtesave në zonën e prekur nga tërmeti janë ndërtuar pas vitit 2001, pra pas tërmeteve të vitit 1999, sipas lektorit të njësisë së inxhinierisë strukturore dhe tërmeteve të Fakultetit të Arkitekturës në Universitetin Teknik të Stambollit, Oguz Çem Çelik, numri total i ndërtesave në qytetet ku vërehen migrime të mëdha është rreth 3 milion, A i se kodit turki të rmetit të ndërtesave i vitit 2018, ashtu edhe i vitit 1975 ka anë shumë të forta. Nëse ndërtesa do të ishë ndërtuar si shduet, nuk do të kishim përjetuar një fatkejsi të til. Fatkejsisht është e qartë se ndërtesat e shembura nuk janë në përputhje me regulore strukturore të vleshme në kohën e projektimit, theksoj qelik. Si pas ti, problemi në Turqi nuk është mungesa reguloreve, por zbatimi në teren dhe mungesa e mbikqyrjes, dërsa shtoj se të njetat probleme dhe diskutime vijojnë pre afro 20 vitesh, strukturat problematike anë në kërësish në lagjet me popullësit të dendur të qytetit. Recensioni në përshkimin Europian është dhe gjithë një dhe më larkë. Parashikimet e reja më bërinë një moment kër ka shumë pikpëtje përsa i përket krizës konkurences, shkaktuar kjo edhe si pasoj rritës të qmimeve dhe krizës energetike por rezulton më mirë se parashikimet situata ekonomike në zonën euro duke u bazuar në analizën e Komisionit Europian të publikuar në Bruxelles këtë 13 shkurt. Si pas analizës pritet që bashkimi monetar të arritë të shmang një recesion për 2-3 mujor radhazi kontraktimi ekonomik. Skenari përsa i përket rritjes është bërë mëj sigur pse rezishet nuk mungojnë. Komisioneri për qështjet ekonomike Paolo Gentiloni u shpre se ekonomia Europiane ka bërë parashikime më të mira pavarësisht situatës shokuese të kryuar si paso e luftës ruse në Ukrajinë. Si pas ti, viti 2023 ka njësur shumë më mirë nga sa pritej. Në të njëtën kohë, qytetarët e Europian do të jenë të detyruar të përbalojnë një periut të vështirë. Rritja do të ngadalësohet dalsohet në krasime një vit më parë dhe inflacioni do të reduktojë rrimë këmbje në fuqisë blerëse në tre mujore të ardhshëm. Të dhenat flasin qartë, Bruxelli është në pritje të një rritjeje në zonën e euro me 0.9% në vitin 2023 në krasi me një parashikim të vjeshtës kaluar me 0.3% dhe përbal një zgjerimi të ekonomisë që në vitin 2022 ishte 0.3%. Ekonomia Europiane mund të shmang një kontraktim në tre mujorin e par pasi e shmangu edhe në tre mujorin e katër të një viti më par. Arsyet lidhen me rënjën e qmimi të gazit, rekuperimin e besu e shmëris dhe ruajtjes së tregu të punës. Pare shikime të reja më bërin në një moment, kur ka shumë pikpyetje përsa i përket krizës o konkurencës e ekonomisë e Europiane e kryesisht për shkakt të krizës energjitike. 27 vendet antare unë një javë më par për të diskutuar rreth mënyrave për të përba përballur me konkurrencën jo gjithnjë të drejtë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës. Mes të tjerave, vendosën të lehtësojnë rregullat për ndihmat e shtetit, të promovojnë projekte të interesit të përbashkët, si dhe të bëjnë më efikas përdorimin e euros. 800 miliard euro janë shpenzuar nga Bashkimi Evropian për përballimin e krizës energjetike, për këtë arsye vendeve ju është kërkuar që të tregohen më të kujdesshme dhe më të përqendruar tek shpërndarja saktë e financimeve. Fatura e vendeve europiane për të mbrojtur familjet dhe kompanit nga rritë e kostove të energjisë ka rritur në gati 800 miliard euro. Për këtë arsye, vendeve ju është kërkuar që të jenë më të shënjestruar në shpenzimet e tyre që të trajtojnë krizën energetike. Vendet e bashkimit e Europian të shmë ka rezervuar ose alokuar 681 miliard euro për përbalin me krizën energetike, ndërsa Britania ka ndar 103 miliard euro dhe Norvegjia 8.1 miliard euro që nga shtatori 2021, si pas analizës e grupit e ekspert dhe Bruegel. Totali për 792 miliard euro krasohet me 706 miliard në vlerësimin e fundit të Bruegel në nëntor, ndërsa vendet vazhdojnë gjatë dimrit të përballen me pasojat e ndërprerjes nga ana Rusis, e Rusisë së shumicës së furnizimeve të saj me gaz për Europën që nga viti 2022. Gjermania kryesoi klasifikimin e shpenzimeve duke akorduar afro 270 miliardë euro, një shumë që e eklipsoi të gjithë vendet e tjera. Britania, Italia dhe Franca ishin vendet me shpenzimet më të larta me gjithë se se cila shpenzoj më pak se 150 miliard euro. Shumica e shteteve të bashkimit e Europian shpenzuan një pjesë të kësaj duke u nisur nga financimet për frym, Luksemburgu, Danimarka dhe Gjermania ishin shpenzuesit më të mëdhenj. Shpenzimet e përcaktuara nga vendet për krizën energjetike janë tani në të njëjtin nivel me fondin e rimëkëmbjes së COVID-19, prej 750 miliardë euro, i vendosur që në vitin 2020 me Brukselin që mori borxhin e përbashkët dhe ja kaloi atë 27 vendeve anëtare të bllokut për të përballuar pandeminë. Përditësimi i shpenzimeve të energjisë ndodh në një kohë që vendet po debatojnë rreth propozimeve të Bashkimit Evropian për të zbutur edhe më shumë rregulla e ndihmës shtetërore për projektet e teknologjisë së gjelbër, ndërsa Europa kërkon të konkurrojë me subvencionet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kin. Këto plane kanë ngritur shqetësime në disa kryeqytete për faktin se inkurajimi i më shumë ndihmës shtetërore do të trazojë tregun e brendshëm të bllokut. Gjermania është përballur me kritika për paketën e saj të madhe të ndihmës energjetike, e cila është shumë më e madhe se çfarë të përballojnë vendet e tjera të Bashkimit Evropian, sipas Brugel, qeveritë e kanë përqendruar pjesën më të madhe të mbështetjes në masa jo të synuara për të frenuar çmimin me pakicë që konsumatorët paguajnë për energjinë, të tilla si ulja tatimit mbi vlerën e shtuar për benzinën ose kufizimet e çmimeve të energjisë me pakicë. Bëshkimi Europian nuk mundet të rivlerësoj tregun energjitik në një situatë krize. Për këtë arsye, janë shtatë vendet të bashkimit Europian të cilët kërkojnë të mos mere vendimet të nëzituara. Danimarka, Gjermania, Holanda, Estonia, Finlanda, Luxemburgu dhe Letonia kanë paralajmëruar Bruxellin që të mos nëzitoj duke bërë ndryshime të më dha në tregun e energjisë elektrike të bashkimit Europian si reagim dhe krizës energjitike duke bërë thyrje për regullimet të kufizuarat të sistemit. Komisioni Europian aktualisht përharton një rinovim të regullave të tregu të energjisa elektrike të bëhes me synimin për të zbutur dhe më shumë faturat të konsumatorve nga rritja të shmimeve të karburanteve fosile dhe për të shmangu një përsëritje të rritjes të shmimit e energjisa elektrike të shkaktuar vitin e kaluar nga reduktimet në furnizimin me gaz rus. Shtatë vëndet u dhe e qura nga Danimarka theksuan në një letër se projekte egzistuës si tregut të Europos kanë zitur të shmime më të ullëtat e energjisë elektrike që kanë zgjatur prej vitesh, kanë dimuar në zgjerimin e energjisë rinovueshme dhe ka siguruar që të prodhojt e energjie mjaftueshme për të përmbushu kërkesën si dhe për të shmangur mungesat. Ministri Danezi Energjis u shpre se i duhet rezistuar të ndimit për të shkatruar tregun energjitik dhe ato që a i ka qënë prej vitesh. Vëndet këm se ka apsir për përmjërsim veçan në dritën e rritje së kostove të energjis vitin e kaluar, po shdo ndryshim duhet të siguroj që tregu të funksionoj ende dhe të nëzis investime masive në energjinë e rinovueshme. Në letrën drituar Komisionit e Europian dhe të analizuar nga Reuters, thuaj ndër të tjera se shdo reform që shkom për të i regullimeve të synuara në kuadrin e egzistues, duhet të mbështetet nga një vlerësimi theluar indikimit dhe nuk duhet të miratohet në gjëndje krize. Vëndet të tjera duke përfshirë Spanjën dhe Fransën po kërkojnë reforma më të thela. Spanja ka propuzuar një zhvendosje drej kontratave më afat me qmim fix për termocentralet në përpjekje për të kufizuar rritja në qmimeve. Shtat vendet kanë në letrën e tyre se skemat për ta bërë këtë mund të luajnë një rol, por ato duhet të jenë vullnetare, të fokusohen në gjenerimin e burimeve të rinovueshme dhe të reagojnë akoma ndaj tregut. Në letrën e tyre shtat vendet mbështetën një ide të hedhur tashmë nga komisioni për ta bërë më të lehtë për konsumatorët të zgjedhin midis kontratave të energjisë me çmim të ndryshueshëm dhe atij me çmim fikse por ata kundështuan një tjetër sugjerim të komisionit për të zgjatur një mas të përkoshme të bëhes e cila mbron të ardhurat e papritura nga gjeneruesit që nuk përfitojnë nga gazi. Analistët Amerikanë konfirmuan në rënjën e qmimit të naftës pa përpunuar, duke thënë se do të reduktohet edhe kërkesa nga anë tjetër. Federal Reserve në Amerikë do të rrisë dhe mëtej normat e interesit në përpjekje për të luftuar inflacionin. Qmimet e naftës ranë me rreth 1% të hënën pas rritjes në seancën e më parshme, pas investitorët u përshëndrua në shqetsimet për kërkesën a fatë shkurëtër që rjedhin nga të dhënat e arshme të rëndësishme të inflacionit të shëbëas dhe mërmbajtja e rafineris në azi dhe shtetet e bashkuarat e Amerikës. Kontratat e së ardhme së naftës brend ran 86 cent ose 1% në 85.53 dolar për fuqim. Nafta e papërpunuar Amerikane West Texas Intermediate ishte në 78.83 dolar për fuqi, 89 cent ose 1.1% pas rritjes me 2.1% në seancën e më pashme. Si pas analistëve vendas, shmimet e naftës së pa përpunuar po zbuten pasi trektarët e energjisë para një perspektiv potencialisht do të kërkesës pasi një raport kërësor inflacionit mund të adeturoj fedin të shtrëngoj politikat në mënyrë shumë ma agresive. Rezerva Federale Shëbëa ka rritur normat e interesit për të frenuar inflacionin duke shkaktuar shqetsime se masa do të nga aktivitetin ekonomik dhe kërkesën për naftë për më tepër, rifilimi eksporteve të naftës nga Azerbajgjanit të djelë në terminalin Cejhan të Turqis, letësoj gjithashtu shqecimet e furnizimit. Terminali ishte dëmtuar nga tërmetet shkatruese që goditën Turqin dhe Sirin javën e kaluar, këtu ndodhe dhe pika e magazinimit dhe ngarkimit për tubacionet që transportojnë naft nga Azerbajgjani dhe Iraku. Qmimet e naftës u rritën të premtën pasi Rusia prodhuesi si tret me i madhë në bot i naftës, tha se do të ullë prodhimin e naftës së pa përpunuar në mars me 500.000 fuqi në ditë, ose rreth 5% të prodhimit në shenjë hakmarjeje ndaj kufizimeve përëndimore në eksportet e saj për shkak të luftës në Ukrajin. Në baza javore të dyja kontratat Brand dhe WTI u rritën me më shumë se 8% javën e kaluar, duke në dzitur optimizim për i më këmbin e kërkesës në kin, importu e si më imam në botin naftës së pa përpunuar dhe konsumatorin nëmër 2 i naftës. I më këmbja e kërkesës për naftë të kinës po frenon eksportet e saj të benzines në shkurt, me gjithse rafinerit e saj po mbajnë dërgesat me naftë në mbi 2 milion tonë. Çmimet e naftës mund të rifillojnë rritjen e tyre në 100 dollar për fuqi më vonë këtë vit për shkak të rimërkëmbjes së kërkesës së Kinës dhe rritjes së kufizuar të ofertës si pasojë mungesës së investimeve, than zyrtarët e OPEC. Është konsideruar si rritja më e madhe pagave që nga viti 2012 ajo që po bën shumë kompani në Britaninë e Madhe. Objektivi kryesor është të plotësimi i stafeve në vend. Gjithsesi, personeli vazhdon të jetë i pakënaqur pasi thotë se rritja e pagave nuk justifikon dhe nuk e përballon inflacionin. Punëdhënësit britanik do të rrisin pagat për stafin e tyre në maksimum, rritja më e madhe që nga vitit 2012, por marveshe arritur për një rritje për 5% për punojësit, konsiderojët e ndë shumë e vogël për balë inflacionit aktual, si pas një sondajit të fundit, me frikën e bankës e anglisë e rritja e inflacionit mund të jetë më e vështirë për të zbutur nëse marveshe e pagave vazhdojnë të rriten. institutit qërtërët i zhvillimit të personelit, tha se 55% e rekrutuazve planifikojnë të heqin pagën bazës e të ndryshueshme këtë vish. Brexit, ndërsa përpiqen të punësojnë dhe të mbajnë stafin në tregun e ngushtë të punës në Britani. Pagat mesatare vitore në vitin 2023 pësuan një rritje të prishme prej 5%, me larta që nga fillimi regjistrimeve në vitin 2012 nga 4% në tre muajt e më parshëm. Më shumë se gjysma më ata anketuarve raportuan se kishin probleme me plotësimin e vendeve të lira të punës dhe gati një në tre priste problemet të gjashme në gjasht muajt e arshëm. Ekonomistët komentojnë se shkathësit dhe puna mbeten të reduktuara për balë një tregu i cili vazhdon të jetë qëtë i gjallë, duke pasur parasysh së fondin ekonomik të rritjes e inflacionit dhe krizën e lidur me koston e jetesës. Anketa të regoj gjithashtu se e ndeku midis disë prit shmërive për paga më të larta nga pundënësit publik dhe privat u zgjeruan. Shlyerjet e planifikuara të pagave në sektorin publik ra në 2% nga 3% në tremujorin e parë, krasuar me 5% në sektorin privat rezultatet theksuan të kurje në standarteve të, të jetesës pas i punojësit kryesor, duke përfshirë infermierët, mësuesit dhe stafin e transportit publik, organizojnë një seri grevash mbi pagat dhe kushtet e punës. i Bankës e Anglis, Andrew Bailey, javën e kaluar shprej u shqetsime për përcaktimin e pagave, pavarësi shenjave se rritja e inflacionit ka shënuar një këthesë. Inflacioni vjetora në 10.5% në vjetor, pasi arriti nivelin më të lartë në 21 vjet prej 11.1% në tetor. Baily sinjalizoi se presionet inflacioniste ishin ende shqetësuese, pavarësisht se Banka e Anglisë rriti normat e interesit në nivelin më të lartë që nga viti 2008 këtë muaj. Anketa tremujore tregon se rekrutuesit ishin më të gatshëm të punësonin njerëz që ktheheshin në fuqinë punëtore, duke përfshirë punonjësit e moshuar dhe ata me kushte shëndetësore. Një projektua si Ferrarit në Japoni është dënuar 4 muaj liri me kusht pasi u kap duke u me makinën e ti me shpetësi 128 km në orë në një zonë ku shpeciale joj 20 km në orë. A justifikua se ishte duke testuar makinën dhe e kështë nëzirë në ajer të pastër në mënyrë që të ftohi motori. Dënohet me 4 muaj liri me kusht pasi te i kaloj kufirin e shpecis me një Ferrari që veta i kishte kontribuar në projektim. Gjarja ka ndodhur në Japoni dhe medjat vendase raportojnë se Kyo Yuki Okuyama projektu e si i njohur undaluat e kësa po drejton dhe një model Enzo Ferrari të 2022-shit me një shpetsi prej 128 km në orë, në një zonë që kufiri ishte diri në 20 km në orë. Zona është malore dhe shumë panoramike në veri të arqipelagut. Okuyama pranoj se si kishtë e thyre regula duke i shpjeguar policisë se u përpojsh të ekspozonte motorin në aerin e freskët malor që të tëftohej. Në seancën gjyqësore gjykaci edhe pse pranoj rezik e madhe të shpecis me të cilën lëvista automjeti i vendosi për liri me kusht me qenës autori e pranoj shkeljen. Akuza kishtë e këm gullur që a i të bënde 4 muaj burg. Përveç projektimit të Ferrari Enzo, japonezi 63 vjeçar është shumë i njohur në vendin e tij pasi ka punuar edhe tek trenat Shinkansen dhe vagonat shtretër superlux të linjës hekurudhore Train Suite Shikishima. Të dërruar të le shikojës, ne këtu kemi përfunduar, për më të për informacioni, ju mund të klikoni në faqen ton të internetit s'ka të dhopi kalë, ku do të gjeni edhe lajmet më të fundit nga ekonomia, të financiare, financat e të tjerë. Gjithashtu, mund në gjeni dhe në rjetet sociale, në Facebook, Instagram, Youtube dhe LinkedIn. Unë i falendroj për vëmendjen bashkë në rupafshim.